Pasi humbi në urrejtje dhe u bujk, Likani jetoi veçuar nga njerëzit. A do ndryshoj jeta e ti pas një kohet e gjatë? Letë ndjekim historinë e mposhtme me prallat e Voas. Pas disa qindra vitesh vredhje të vetmuar në pyll, Likan gradualisht mësoj të kthehej në njeri, duke kontroluar zemërimin e ti. Mirë po, për shkak se nuk ishte mësuar me ambientin e ri, së bashku me urinë të ftohtin, Likan i tira të fikt, sepse nuk e duronte dot situatën. Fatmirësisht, e pa një vajzë sjellshme dhe e çoi në shtëpi që të kujdesej për të. Pasi u mësua shumë me jetën e një ujku, Likan harroi se si ishte të jesh njeri, duke qenë se jetonte në formën e një kafshë të egër, të çuditshme, të pistë. Fshatarët nuk e simpatizonin Likanin, përveç Gulit. Qetësohu, e kupton çfarë po them? Dukesh si një ujk i egër. Hej Gul, nëse e ishti çuditshëm atëherë që qafe, kjo është e neveritshme. Nuk është shëruar ende plotësisht. Të gjithve, ju lutem jepini më shumë kohë. Gul, Gul, kjo është e drejtë. Unë jam Gul. Gul, Likan. Pra quhesh Likan? Gradualisht, ai u kthye në formën e tij njerëzore. Gjithashtu, Likan kishte një dashuri të veçantë për bamirsen e tij që qëndronte përballë tij. Likan, a mund të më ndihmosh me një gjë sot? Më fal, por nuk mund të qëndroj këtu sot. Çfarë po ndodh? Nuk mund të ta them. Arsyeja ishte se në hënën e plot, fuqia e fshehur brenda Likanit nuk mund të kontrollohej. Rastësisht, atë natë në së plot, fshatarët filluan të mblidheshin bashkë. Ku është Likani? Shpresoj se ai nuk do të kapet. Gul, është rradha jote, po i rësohet. Vajzat bënin me kape për të dukur si gra të moshuara. U bë, shpresoj që gjithçka të jetë si vitin e kaluar. Sapo dielli u zhduk, u shfaqën dyje. Ishin kontesha slan e ndjekur nga një shërbëtor besnik me pamje të ashpër. Të gjithë në fshat u mblodhën rreth zjarrit të kampit, duke pritur ata dy mysafirë të rinj. Se ky fshat është plot me të moshuar, vitin e kaluar ai u infektua me një sëmundje, kështu që nuk zgjodhe askënd. Tani të gjithë jeni akoma të sëmur? Unë vi çdo vit këtu për të zgjedhur një person, duhet ta dini se është nderi juaj të jeni vaktin. Zonj, me qënë se fshati ynë është nevoj dhe së mundja po të rbohet për sëri, a mund të na falni këtë erë? Pa pritur, flokët e borës filluan të binin duke prekur fytyrat e vajzave. Patkesisht, flokët e borës e shkrin dhe pastruan maskimin e tyre. Oh, bora mjaftoj për të shëruar këtë fshat, si ku zonë të më mashtrosh. Shgajo, mere këtë vajzë dhe masil këtu. Duke par këtë, plaku i fshatit që ndroi për balzonjës. Gull është ende shumë e re, të lutem, kurseje. Gjaku i vajzave të reja është më i miri. Slani u zemërua, e kapi në qafë plakun e fshatit dhe mizorisht e odhi minjan. Disa bura që donin të mbronin fshatin, u ngritën për të luftuar, dikush mbante edhe armë. Por me njerë pasaj, shërbëtori Galio u shndrua në një përbindësht të frikshëm. A jodhi i gërsisht njerëzit që nëzituan, por sa e ti ishte mjaftueshme për të shkatëruar një shtëpi, duke sa e skush nuk mund të shpëton të atë nga përbindëshi. Do të të falë vetëm këtë herë, nëse kjo gjë përsëritet, të gjithë do të ndiqni. Sigurisht, Kontesha Slan nuk mund të ishte një grua e zakonshme. Duke folur për Likan, ai u fshe në pyll në mënyrë që askush të mos shihte formën e tij të përbindshit. Mirpo, kur pa Gulin që po e merrnin, nuk hezitoi të nxitonte në fshat. Ishte për të ardhur keq, rrejt e errta mbuluan hënën e plot, kështu që Likan nuk u zhndrua. Çfarë ndodhi? Kush janë ata? Askush nuk ishte humor të thoshte një fjalë, përveç se kryeplaku i fshatit, që filloi tregonte përbindshat që fluturonin në qiell. Gulin, e rëmbyen. Kush janë ata? Ajo është kapur nga përbindshat. Ata janë vampir. Duke dëgjuar të gjithë historinë, Likanit filloi t'i ndizej gjaku. Nëse do të jetosh, mos lufto kundër tyre, lere të shkoj. Ti nuk mundesh, por unë mundem. Edhe unë jam një përbindësh.
Në atë moment, ëna u shfaq përsëri pas natës së errët. Megjithëse drita e ënës ishte e zbehtë, ai ishte mjaft e ndritshme për t'i bërë njerëzit të kuptonin se para tyre nuk ishte njeri. Në lidhje me gulin, ajo u lag në shi pasi u dërgua në kështjell. Duke qenë se u përpoj shumë gjatë gjithë rrugës, së bashku me të ftohtin dhe erën, gulu lodh. Ndizë o xhakun, dua që ushimi të jetë i ngrohtë, yes. Jo i ftohtë. Pasi përgatiti o xhakun, shërbëtori e kapi me vrazhdësi kokën e vajzës dhe të roqi më pranë. Ai preku aksidentalisht karficën e argjend në kokën e saj. Më pas, ai rënkoi nga dhimbja nga dora e djegur. Duke parë këtë, ai nxori shpejt karficën dhe goditi në krah. Duke qenë shumë e dhimbshme, ai papritmas u zhndrua në një përbindës të tmerrshëm, gjë që e bëri gulin të bërtiste e tronditur. Rreth likanit, me undrën e tij të mirë dhe forcën e jashtëzakonshme fizike, ai në formën e një ujku arriti shpejt në kështjellën e madhe. Pikërisht në atë moment, britma dhe gulit e informuan likanin se ajo ishte në rrezik. Likani gjeti dritaren dhe dëgjoi ulërima. Ishte e vështirë për likanin të hynte në dhomë duke mbajtur vajzën. Dy mostrat njohën kundërshtarët dhe më pas filluan të kërcënojnë njëri tjetrin me ulërima shurdhuese. Për të shmangur zënkën që do të prishte darkën e zonjës së tij, vampiri e kapi ujkun dhe u largua. Me instiktet grabitqare, likan shfrytëzoi rastin për të thyer krahun e vampirit, duke bërë atë të paaft për të luftuar. Por kjo vetëm e uli pak vështirësinë e likanit. Pas disa raunde luftimesh të barabarta, likani filloi të përballet me sfidën e vërtetë. Rreth e erta rrethuan dhe një rënën, gjë që pamundsoi gjakun e ujkut brenda likanit. Duke parë armikun që befas u kthye në njëri të dobët, vampiri dukej se i përbuzi. Nuk e dinte se nga pasi ishte ngulur një karficë argjendi. Goditja fatale me karficë vëri që përbindshi të bërtiste nga dhimbja, duke u rrëzuar në tokë. Nga plaga në gjoks, një flakë e vogël u prap gradualisht dhe më pas pushtoi gjithë trupin e tij. Pikërisht kështu, i gjithë trupi i tij u zhndrua menjëherë në një grumbull iri. Likan e pakte dhe i lumtur i afrua gulit. Gull, a je mirë? Zbrapsu! Gull, e kam bajtu këtë sekret nga ty për një kohë të gjatë, por në këtë dritën e nuk mund ta fshe. Unë thjesht nuk dua që ti të kesh frikë. Jam këtu për të shpëtuar. Në atë moment, Slan u shfaq, pa pritmas, kapi gulin dhe fluturoi lart në qiell. Gull! Askush nuk më të ma marr vaktin. Ndërsa po luftonte nga frika, gul vazhdimisht godiste me karficë këmbën e Slanit. Gjë që e bëri përbindshën të kishte dhimbje dhe e liroi atë. Për fat, Lika nxitoi dhe e kapi në kohë. Gull, a je mirë? Nxito të shfrytëzosh të mundësi për të ikur. Por kishte vetëm eshtje në kojën e saj. Gul po mbytej sërish nga frika. Slan edhe një herë synoi vaj. Hë? Nuk e besoj se mund të më bësh të ndihem kështu. Ti do të paguash për të. Pasi tha këtë, ajo nxitoi përpara si një shigjet. Duke parë që Gul nuk ishte më në gjendje të rezistonte, Likani përdori trupin e tij për ta mbrojtur. Ulërimat më bën të mendoj se ishin vetëm disa ujqër të vegjël, pa pritur ishte një ujk. Pse po përfshihesh në biznesin tim? Ti i merr njerëzit për ushqim, je keqe, nuk mund të të lë ti lëndosh. Një përbindesh ka të drejtë të gjykojë një përbindesh tjetër, sa që sharake. Edhe pse jam përbindesh, dua të jem njeri. Atëherë do të të ndihmoj të vdesësh si njeri. Pastaj, Slan nxitoi drejt Likan edhe një herë. Ajo e mundoi vazhdimisht Likanin, por pas çdo rënjeje, ai ende ngrihej në këmbë dhe nuk dorëzoi. Duke ndier se ai ishte shumë kokfort, Slani kishte një ide. Ajo vajzë është pika e tij e dobët, nëse e sulmoi, ai patjetër do të bëjë një lapsus. Menjëherë pas saj, Slan filloi të sulmoi gul. Likan e kuptoi qëllimin e saj, ai vazhdoi ta mbronte vajzën me trupin e tij. Por atëherë, karfica e argjend në dorën e gulit goditi aksidentalisht në kofshën e Likanit, duke shkaktuar atij aq shumë dhimbje sa ai nuk mund të ngrihej më në këmbë. Ashtu është, duhet të vazhdoj ta sulmoj në mënyrë që të mos shërohet. Duke përfituar nga rasti, përbindësja vazhdoi të nxitonte drejt Likanit. Por ajo kur nuk e priste që Likan ta ndrysste dhimbjen,
duke nxjerr karficën nga kofsha dhe duke goditur thell në gjoks. Goditja fatale i dha fund sherit, kontesha Slan më në fund të zhdruani. Në dritën e zbek të ënës, fshatarët mund të shihnin hijen e një djali që mbante një vajzë. Ishte Likan. Ai e shpëtoi me sukses Gul dhe e ktheu në fshat. Ajo kështjellësh në zjarr, jemi të shpëtuar. Likan është i suksesshëm. Për fatë mirë, Gul ishte vetëm pandinja dhe nuk u plagosë rënd. Ata dy përbindësha nuk do të shqetësojnë tani e tutje dhe unë po ashtu. Likan, mos u largo. Të lutem qëndro këtu djalë, në fund fundit je ti që shpëtove këtë fshat. Në atë kohë, dielli filloi të linte. A mundem? Sigurisht.